u dhëtimi i dytë ishin bëndetarit. Si kundër ju thash dje, me të këthyrë nga udhëtimi im i parë, fatë vendosur t'i kaloja në Bagdad ditët që më kishin mbetur. Mirë po pashkuar gjatë, mu zvordh kjo jetë me ratlak. Dëshira për t'utuar dhe për t'bërë tregti detrave, mundes prapë. Bleva pra mallrat që më duheshin dhe unisa për dytën herë me ca tregtar të tjerë, të cilët i njihja për burra të ndershëm. U ngarkuam në një anije të mirë dhe unisëm. Kaluam nga një ishull në tjetrin dhe bëm këmbime mallrash me levërdi të madhe. Një ditë zbritëm në një ishull të mbuluar me lloj-lloj pemësh, po kaq të shkretë sa nuk ndeshëm gjikun asnjë banesë dhe këmbë njeriu të gjallë. Vajtëm për të shlodhur në ca luadhe të gjelbruara, ku gurgullonin prej me ujëra të kulluar. Nërsa bashkutarët e mi po zbavitëshin duke mbledhur kush lule e kush fruta, unë morë ushqimet dhe verë që kisha sjellur me vete, dhe ula pranë një burimi që rritë ndërmjet ca pemësh, degët e cilave bënin hije e sajonin një mëris të mrekullueshëm. Hëngër një drekë të mirë me ato që kisha, pas të gjumi mirëndoj që palat. Si u them do të sa ko fjeta, po kur u zgjova, duke pash më anijen. Sherazadja u detrua të nërpres këtu rëfimin sepse vuri re që po bëhej ditë. Po të nesëmen, ajo vazhdoj eksodore udhëtimin e dytë të Sinbadit. U habita shumë, tha Sinbadi, kurse pash më anijen. U ngrita dhe vështrova nga të katër anët, por nuk pash asnjë nga tregtarët që patën zbritur në ishull me mua. Pash vetëm anijen, po aq lërk sa pas pak u zhduk u shqym kret. Po ju aloj juve ta merrni vetë me mend se si u bëra. Mend plasa nga marazi dhe pesmimi, u lurita si i çmendur, i rash kokës me grushte, u shtriva për tokë dhe qëndrova një copë herë të gjatë i mbërthyrë nga brenga e nga mendimet më të zymta. E mallkova 100 herë vetën që nuk vura mend nga udhëtimi im i parë, i cili duhet ma kishte zvjerdhur një herë mirë dëshirën për udhëtime të tjera. Po pendimi im ishte krejt i kotë dhe tani ishte tepër vonë. Më në fund e lash fatin tim në dorë të Zotit dhe pa ditur se çdo të nohte, unë gjita në majtë një peme dhe vështrova nga katër anët për diktuar gjësënd që mund të më gjallte në një fije shprese. Jo dha sy detit, po nuk pash gjë tjetër, vetëse ujë e qiell. Mirë po nga anë e tokës dalova një sënd të bardhë, zbrite nga pema, mora ato ushqime që më kishin mbetur dhe unë nisa drejt asaj gjëje të bardhë që me që ishte larkë se daloja do të qishte. Kur arritën në një farë vendi, vura re se ishte një lëpsh i madh, i bardh. Kur i vajta pranë dhe preka me dorë, më duk shumë i lëmuar. I erdhe rrotull për të parë nëse kishte gjikundi ndonjë çara vend hapur. Nuk gjeta asgjë, dhe pash se ishte pamundur të ngjitesha, me që ishte shumë i lëmuar. Gjërsia e saj mund të ishte një 50 hapa. Gjeli ishte më të përënduar, papritur, qielli u ersua, si ta kishte mbuluar një re e dendur. Kërësimi papritur më habiti, por u habita akoma më tepër, kur pash se shkaki këti erësimi, ishte një shpend i madh, sa më ska tek po fletëron të drejt meja. Më kujtua se kishe dëgjuar nga detarët kur u fenin për një shpend të quajtur rok, dhe mora me mend se lëmshi i bardh që kishe studitur më aq habi, ishte veza e këti shpendi. Në të vërtet, shpendi ule që ndroj mi vezën si kloçk, që kur pash shpendin, unë gjesha fort pas vezës dhe tani e kisha fare pranë njërën nga këmbët e tij të trashë sa trumuj një peme. Me pëlhurë në qalë mësime u lidha fort pas këmbës së shpendit, me shpresë që të merte me vete kur të ngrije të nesërmën dhe të mëzirte nga ku ishull i shkret. Dhe vërtet, si e kalova natën i shtrukur në atë gjendje, por sa këdi u dita, shpendi u ngritë si shigjet. Si u ullë roku e sa pashtë e isha në tokë, zida në jën që më banë të të lidhur pas këmbës e ti. Sa që e shkëputur nga këmba e shpendit, a i qëlloj me sjep një gjarë për aqtë madhë sa s'ta mërë mëndja. E mbërtheu në rëkthetra dhe flutroj tok me të. Vëndi kumbla shpendi ishte një lëgin të përthel, e rëthur nga gjitha anët me male kaqtë larta, sa majet e tyre tretë e shineret dhe ishin kaqtë të pisura sa s'kishte zotë të njitej. Kjo me pezmatoj shumë, sepse në krasim me ishullin e shkret që posa kisha braktisur, e pashtë se s'kisha fituar gjë për gjëje. Bile kisha rënë nga shiu në breshër. Tek poecia në për këtë lungin të thell, vura re se shtrati saj ishte shtruar me gjevajir shumë të mdhej. U knaqja fort duke i soditur, po kjo knaqësi nuk zjati shumë, se pash diçka që më bëri të rënqethesh ajtëri.
Pash një tuf gjarë prinsh, kaq të gjate, kaq të trash, sa cili do prej tyne mund të gëlltiste një elefant të tërë. Gjatë ditës ato rinin në strofka për të fshehur armikut të tyre, rokut, kurse natën dilnin. E kalova ditën duke u vërtitur në përlugin, duke pushuar kur e kur në vendet më të përshtatshme. Nër kaq dielli i përëndoj, dhe kur u ngrys, u futa në një shpellë, duke menduar se aty do të ishte i mbrojtur e i sigurt. E zura me jugurt të madh gryken e shpellës që ishte ulët dhe ngusht për të ruajtur nga gjarprint, por pash një plas sa për tyr një rreze drite. Hëngra një pjesë nga ushqimet që kisha me vete mes fishkëllimeve të gjarprinjve që filluan të lëfërinin nëpërnat. Fishkëllimet e tyre të llahtarshme mbrënqethën mishit dhe merreni vetë me mend se me çbreng e frikë në zemër e ngrysa atë natë. Sa zbardhi dita, gjarprinjt u zhduken. Atëherë dola nga shpella duke u dridhur. Dhe ja, ku po ju them se ecë një copë herë duke shkelur me gjevahire pa më bërë asnjë përshtypje dhe pa më ngjallur asnjë nesë. Më në fund ula dhe ndonë se isha e ndejt me ruar, si hëngra diçka nga ushqimet e mia me zuri gjumi, sepse s'kisha mbyllur sy gjithë natën e natës. Por përsa me patizën gjumi, më zgjoj një gjë e rëndë që ra me zhurmë pranë meje. Ishte një copë e madhe mishi të freskët. Ndërkohë, vura re shumë copat tjera mishi që binin nga shkëmbejnët në drejtimet ndryshme dhe rëkulluseshin në lugin. Unë kujtoja gjithmonë se qenë prallat bukur ato që kisha dëgjuar nga lundurtarët dhe nga njerëz të tjerë për luginën e diamanteve dhe për marifetin se si i merrnin këta gurë të çmuar disa tregtar. U bindën se ata më kishin thënë të vërtetën. Në të vërtetë këto tregtar vinë në këtë lugin në kohën kur shqiponjat çelin zogjt. Ata presin copat të mëdha mishi dhe i hedhin nga shkëmbejnët në lugin. Copët e mishit bien mbi diamantet, diamantet ngjiten pas tyre. Shqiponjat, që gjenden këtu më shumë se kudo gjetk, vërsulen pas copëve të mishit dhe i sjellin në foletë tyre për të ushqyer të veçlit. Atëherë tregtarët rendin te folet, me klithma e britme i përzën shqiponjat dhe marrin diamantet që janë ngjitur pas copëve të mishit. Ata përdorin këtë dredhi sepse nuk ka mënyrë tjetër për të marrë diamantet nga lugina që është një humner ku nuk zbret dot. Pa të kujtuar si nuk do dile dot nga kjo gremin, të cilën vështroja si varrin tim, por ndrova mendim. Me ato që pash, mund gjallën përsëri shpresa të shpëtimit. Zbardhëllimi i dritës e detyroi që e razaden që ta ndërprishte rrëfimin, ajo e vazhdoi të nesërmen këtë histori. Madhëri, tha ajo duke u drejtuar kurdoherë sultanit të Hindit, Sinbadi e vazhdoi kusdor historinë e udhëtimit të tij të dytë për miqtë që e dëgjonin. Fillova, tha ai, të mblidhja diamantet më të mëdha që më zinte syri, dhe të mbushja torben lëkurës ku pa të futur ushqimet. Pastaj zgjodha copën më të madhe të mishit, dhe u lidha mirë pasaj me pëlhurën e çalmës. Në brez, lidha fort edhe çantën, në mënyrë që të mos më binte dhe u shtridha përmbys. Nuk shkoj shumë dhe shqiponjat erdhën, se cile përlau nga një copë mishit dhe fluturoj. Shqiponja më e madhe dhe më e fuqishme me mërtheu bashkë me copën e mishit që kisha lidhur në trup, dhe më ngjiti në majtë malit, të qerdhja e saj. Tregtarët nisen mbritmat e klithmat që trembnin shqiponjat, dhe kur i shtrënguan që të braktisin prej në tyre, njëri nga tregtarët mu afrua. A i shtangu nga frika kur bëpa, por e mblodhi vetën, në vënd që të më pyste se që mërkullim vë kishtë njitur atje lartë, nisi të më hakarej se përse i kisha garbitur mallin e ti. Do të më flasësh më me njërë zilek, i thash, kur të më kesh njohur më mirë. Mos e prish gjakun, shtova, kam diamante për ty dhe për vete, ajtë sa nuk kanë gjithë tregtarët bashkë. Diamantet që kanë ata janë si të kenë qëlluar, nërsa unë i kam zjetur vetë, një për një, në fund të luginës dhe i kam këtu, në këtë torbë. Si i thashtë, të fjali tregova torben. Pa mbaruar mirë fjallën, tregtarët e tjerë me pikasën dhe rendën të kunë. Ato u habiten shumë se si u ndodha aty, dhe u habiten edhe më shumë kur u tregova historinë time. U habiten më shumë me guximin tim se sa dredhin që pa të përdorur për të shpëtuar me anë të shqiponjës. Me morën me vetën në hanin kur rinit të gjithë bashkë, atje hapa torben për para tyre. Lanë mend pas diamanteve të mia dhe bën berë u fe se në asnjë oborë mbretëror ku kishin qënë, nuk kishin parë të tillë. Ju luta tregtarit që kishte zënë folen ku ngjitej shqiponja, sepse çdo tregtar kishte folen e tij, që të zgjidhte të merrte diamante sa donte. A i mori vetëm një, më të voglin, dhe kur ja vardisa që të merte të tjerë sepse nuk më mbete i qefi, më tha, jo, bolle kam këtë diamant, vlera cilit
më siguron një farë mirëqenje, pra s'kam më nevojë të bëj udhëtime të tjera. E kalova natën me këtë tregtar të cilëve u arrëfeja për së dyti historinë time, për hir të atyre që se kishin dëgjuar. Zgëzohesha dot kur mendoja se isha jashtë rrezikut që u përshkrova. Më duket sikur isha në ëndër dhe nuk mbesoj se kisha shpëtuar paq. Kishte shumë ditë që tregtarët hidhnin copat e mishit lugin për të mbledhur diamant dhe duke qenë se secili prej tyre ishte kënaqur me sasinë që kishte grumbulluar, të nesërmen u nisëm gjithë bashkë. Kaluam në përmalet larta e shtigje të vështira, ku ndeshëm gjerë prind të mdhej sa se mërni do të më mënd, po për fat shpëtuam e spësuam dhe një dëm. Sosëm në portin e parë dhe nga ky port shkuam në ishullin Roha, ku rritet druri nga i cilin nxirret kamfuri. Ky dru është kaq i trash dhe kaq i dëndur me degë e gjethe, sa në hirën e ti mund të prejen fare mirë 100 vetë. Lëngu nga i cili formohet kamfuri, rrjet nga një qarë që i hapin drurit në maj dhe që pikon një enë ku mpikset e kthehet në kamfur. Kur rrjet gjithë lëngu, druri thahet e mbaron. Në këtë ishull ka rinoceron që janë kafsh më të vogla se elefanti dhe më të mëdha se bulli. Ata kanë një bri mbi hund, të gjatë një anjë kut. Ky bri është i fortë dhe i ndarë në mes ka një thëlluar e drejtë. Pjesa sipër me tiparave të fytyrës së tyre shëmbëllen me ato të njeriut. Rinoceronti përleshet me elefantin, i ngul brirë në bark, e ngre pesh dhe hedh mbi kokë, por duke qenë se gjaku e dhjami elefantit i rridhe në sy, rinoceronti verbohet dhe shëmbët për tokë, nërko, kjo ju duket më siguri habitshme, vjen roku, i mbërthen të dy me kthetrat e ti dhe u ashpi zogjve të ti të vegjel për ushim. Po lo e pambaruar shumë hëllësi të tjera lidhur me këti shull se kam frikë mos ju mërzis. I shkëmbeva disa diamante me madhërë me vlerë e të kushtueshme. Nga ku ishku pëstaj shkuam në ishuj të tjerë, dhe më në fund, si bëm të rekti në shumë qytetet të steres, më rritëm në Balsora. Nga Balsora erdha në Bagdad. U shpërndava nima me bollëk të varfërve dhe me pasurit që fitova me vuajtje e mundime, bëra një jetë të rehatshme e menderë. Ja, në këtë mënyrë rëfë u udhëtimin e ti të dytë Sindbadi, i dha prap 100 sekina Hindbadit, dhe eftoj sërish të nesërmen për të dëgjuar tregimin e udhëtimit të tretë. Misafirët u shpërndanë në përshtëpitë e tyre dhe erdhën të nesërmen po natë orë, bashkë me Hamalin, i cili pothuaj se e haroi të kaluarën e tij të hidhur. Ato ushtruan në sofër dhe pas buke Sindbadi kërkoi lejë dhe nisi me këto fjalë tregimin e udhëtimit